E pash një lajm te Priveja që po fliste për Vanesën dhe për Indrin. Ishin taku dhe Vanesa po tregonte se çfarë i tha Indri asaj dhe se çka kuptoi Vanesa nga ajo bisedë. Me këtë foto është e postuar tek Prive by Liberta Spahiu në rrjetet e tyre sociale, mundni me shku me lexu e me pa videon e plotë e të gjitha, po unë po jau përmbledhi në shkurt çka mu më interesoi, me pak fjalë Vanesa tha Indri tha më paska pa shfrytëzu se pasna ditë që s'o kam don. Tha po vëlla e mora vesh tha 5 minuta që e folëm a 10 tha e mora vesh. Pyetja këtu moj Vanesë, ti ki nejt me to që aty, çfarë zavalli ki pas oj motër që se kuptojshe që s'o ka të don e o ka të shfrytëzon, po për 5 minuta e more vesh, ja din, o unë jo total out, e s'pe kuptoj çka ka ndodhur me këtë botë, o ju po më çuditni me këto deklarata absurde, për 5 minuta me marrë vesh, a, aty do ishe, nejse.